Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken parashikohet të presë në Departamentin e Shtetit në 15 shkurt kryeministrin Edi Rama në një vizitë zyrtare. Lajmi konfirmohet për Radio Televizionin Shqiptar nga burime qeveritare, ndërsa ende nuk zbardhen çështjet që parashikohet të diskutohen me sekretarit Blinken dhe kryeministrit Rama. Kjo është vizita e parë zyrtare e kryeministrit Rama në Washington DC në administratën e presidentit Biden. Kjo vizitë vjen rreth 2 vite pas pritjes që ish sekretari i Shtetit Pompeo i bëri kryeministrit Rama në 2 shkurt të 2020-s. Pritja zyrtare e kryeministrit Edi Rama nga sekretari i Shtetit Blinken vjen në një moment kur Shqipëria ka përforcuar rolin e saj në politikën globale si anëtare në Këshillin e Sigurimit, por edhe me rritjen e angazhimit të saj me bazën ushtarake në kuadër të NATO-s. Vizitën zyrtare në Washington DC e paraprin agjenda e kryeministrit Edi Rama dhe ministrit së jashtme Olta Gjatshka në New York në punimet e Këshillit të Sigurimit. Shqipëria ka marrë në janar të këtij viti postin e anëtarit jo të përhershëm në Këshillin e Sigurimit me një mandat 2 vjeçar.